të nëhica, jo. Më i shumë komentaj këtë punën e me lumin heq, dhe me thonë, e ke okej okay për lumin, qa. Shiko, shtyll ne e përdorim për mirë, shtyll. Shtyll ne e përdorim burri e shtyra. Nuk e tha veç shtyll. A i tha e përdorim. A i tha e diun si i përdor gocët. Këto, kjo i kaloj atyre. Unë e kapa, po e lash lumin. Ta fiton të këtë gjë. Po mirë ta fiton të po ato gocët ju kundërvun, fakt. E ai mu, une që e kombroj gjithë kohës edhe jo, për se e tha dhe një fjallë për shtylle, po se po, po edhe diçka tjetë. Diçka kundër ty. E di unë t'i përdor, tha. E di unë t'i përdor, e qashtë t'i fjallë? Po pra, do t'i përdor, këte, këte. Do t'i përdor, e, po që ti? Po ashi unë, po adi që shtë të ne. Po ti me thonë, e do t'i, e shqipe ka shpa. Po i shqipe ka deri, një përdorim që punë. Pa mor kur të thush fjallën, me dikant tjetër, unë e pi përdori. Janë për me i përdori dhe me, po mirë shumë kaq. Ane, e kombinat me folë kundër femnave. Për shembull Albi reagoj. Ajo është lehtë e manipulueshme se nuk ka trua shpirt. Nuk ka trua me logjiku as me uartë. Edhe Gania tha tha ku ku tha shka pa. Nëse s'po do më dëm domën, jesh të falë dal. Po merr më vesh për punën e Ganis, do të thonë lumi kjo okay, a vetë çfarë pa. Punën e Ganis lumi ishte shumë mirë një herë para punës. Po ai doli shumë mirë. Po thon për lumi për kaderin jam të thonë zemër. Apo kupton ajo. Mos jap në vëmendje se ka çfarë. Tani tani. Ska lidhje se po e flasim. Jo, marrim. Jo, por çeton më ardh çudi që s'reagoj këtë gjë për lumin e çat fjalë. Për shembull Albi tha, nëse shoqënia bla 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 kështu kështu, edhe i tha për lumin, a kjo se diskutoj hesh, do të thonë merr me Ganien. Te Gani tha kështu kështu kështu. Po nuk de në shtëpi, çat njëri sa din. Çfarë thonë unë kur gjao, apo kupton, po veç doshta më thonë që s'reagoj kalkulimi i saj edhe kalkulimi i saj, apo kupton. Që të shi sa dhe më kërkullu e është për shes gjonat. Jo, më vishë. Ajo më shpo në albe e jo cof, pasha zote nuk dhe me fol, për vetës dhe me fol. Se le vrakju qini të rotolohet gua në goj, e për kam e për një. Ajo, me rëndësi për më në uët aja. Jo, jo, ajo, bravo. Ajo, bile për më të shka. Por e qa e shkja më bërë. O, kur tha të shka. Ajo, për më rëj si, për më njojt e ju. Shka e tha për një fjallë, son të që zdi me formu si fjallë, shumë më ka shti me kesh. Ju pështia unë goj, Albi. Ata, ta shpju ka. E li. Ja, mo që te ke te pro linë. Që? Pa mo parasin. Ku e kom të pro? Seriozit. Unë e pju kuptaj. Unë e pju kuptaj. Ani, po që atë e ke te pro linë. Unë e pju kuptaj që pju kesh. Kjo është me bo film komik, se s'ka mundësi. Të betoj. Olja, në mre! Kjo për filma komik, se nuk ka mundësi. Për ju dhe bërë. Jo, është për filma komik. Ju me ju ta është Shqipja. Po. Pasha zote. Në, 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 po, që unë ju kam qëllim jetësor ju të dy. Unë e ta është Shqipja. Qëllim jetësor, e, masë të kryet. Në këtë shtëpi. Bashkë, në më të zharë dhe punë, zjarë. Në të shtëpi. Jo. Unë më disë fola hesh për dy fola, tash më kaftof shumë. Ne kene amër fore se ne shukë mirë. Nga, qërë e dhe jam. Nuk të në fore, në fore i lirë jam dhe së nuk më në mjashu. Hajde, në të në lirë. Dhe më thonë, vazhdo në se kështë nuk aldu shë afu. Kështë të kaldu shë afu, la po se blanko, le. Jo, kështë të thonë, nuk, për kaderin. Po. Është okej, apo dhe në në di që të keshke, po që i ka ta ma në të folë, po shambo me po, me kesh, me mu, që ashtë të diko është? Me kesh, i zemër, po të kur s'ki trup, që është me kesh me ty, për dhe në trup në që ka? Po sa puna, be të kësi, këto së të gjemi, që atë sa ja ka lënë zotja, i e lindi, e që atë s'ka, jo. Okej, ata replikoj të ashtë në këtë sen? Hajde. Ajo, pas pare, mu më qujtë e tha. Unë me zire këtë tipi që ke klasë, se vëtiqa. Më falë pak, më falë pak. Ajo mu më gjujti në dëmek, jo s'tje bukur, jo palidit, dhe më thonë nuk ka për bukuri. Nëjë sa do t'i përni me shka s'ka thonë. Edhe shkurë, për lagëm, ta, dhe s'ka më ta. Të pëndaj më, të më të boni pravë. Hajde, hajde, okej, e shkurë, dhe më thonë ka falë zotën një metër e një gjilet. E kupta, 1.58, bon, me bere qëtë. Mas poni plepat rritën më të më falë shpreje. Kush? Plepa? Plepat. U, qyqë, pa fruta, pa fruta, jo, jo. Ajo është nështë e gjatë, po veç plepat rritën qashto, se s'kam fruta, nuk japin ku gjë, rritë, trup kanë sa dush. E dyta, 2023, me gjithë këto informacione, me gjithë këtë teknologji, mos me ditë, me bo, research, edhe me mësu diqka, me shti i trunin logikën. Po përse një qatë ajo, përgjë? Ashtë të dhemshme, Adri?